Prokuroria do të tregojë përmes argumenteve se të gjitha udhëzimet e Thaçit dhe ka shumë të tjera të cilat janë prova, kanë patur një synim të qartë dhe një shënjestër të qartë. Shënjestra ishin dëshmitarë specifik të dëshmia e të cilëve, sipas Thaçit, ishte përbënte kanosi për të. Synimi ishte që secili prej këtyre kërcënimeve të neutralizohej me qëllim që Thaçi të shmangej drejtësisë. Dhe secili prej të bashkëakuzuar të Thaçit që ndodhen këtu sot ishin partnerët e tij për të arritur këtë synim të përbashkët. Komanda drejt për drejtë e të akuzuarit ndaj të Thaçit ndaj të bashkëakuzuarve ju tregon se për çfarë bëhet fjalë në këtë çështje gjyqësore. Këtu bëhet fjalë për përpjekjet e qëndrueshme dhe sistematike të zotit Thaçi për të penguar punën e kësaj gjykate, duke u përpjekur për të ndikuar dhe për të ndërhyrë në dëshminë e dëshmitarëve, duke nxjerrë informacion konfidencial të dëshmitarëve dhe duke mos marrë parasysh dhe duke mos ju bindur urdhrave të qarta të gjykatës. Thaçi identifikoi se dëshmia e Mustafës ishte venditare për mbrojtjen e tij dhe Thaçi e shpjegoi se sa rëndësishme ishte që Mustafa të vendoset në precedentin, të cilin do ta ndiqnin dëshmitarët e tjerë, duke thënë atë që dëshironte Thaçi. Thaçi i tha Fazliut hollësisht se si donte ai që të ishte dëshmia e Mustafës. Çfarë duhet të thoshte Mustafa? Si ta thoshte? Si do të ishte seanca përgatitore e këtij dëshmitari me ZPS-n dhe si duhet ta përballonte ai, me qëllim që zoti Mustafa të kthehej në Kosovë ose si citoj hero ose citoj si njeri i turpuruar në varësi të dëshmisë që do të jepte. Dhe Thaçi i dha urdhër Fazliut që këto udhëzime t'ia kalonte Mustafës përpara se ai të jepte dëshmi, me qëllim që, dhe citoj, kjo gjë të bëhej në atë moment. Audiencizimi i kësaj vizite tregon se Fazliu jo vetëm që ra dakord që të bënte atë që i tha Thaçi, por në mënyrë aktive kontribui se çfarë mendonte ai që duhet të thoshte në gjykatë Mustafa. Thaçi kishte frikë se dëshmia e dëshmitarit 4 mund ta dëmtonte atë rëndë dhe kishte frikë se mund ta implikonte Thaçin atë që kishte ndodhur atij. Thaçi tha Kilet dhe Kryeziu se çfarë duhej bërë. Dëshmitari 4 duhet të ndryshonte një pjesë të posaçme të dëshmisë së tij të mëparshme me qëllim që të minohej identifikimi që i kishte bërë ai para praktikisht Thaçit. Por fokusi i tij kryesor, si në vizitën e shtatorit dhe të tetorit të Smaka, ishte veçanërisht për një dëshmitar të ZPS-s, Bislim Zyrapin. Thaçi e identifikoi Zyrapin me emër edhe tha që dëshmia e tij ishte vendimtare për këtë çështje. Më pas, Thaçi vijoi dhe tha se çfarë donte ai që thoshte Zyrapi dhe si duhet ta thoshte. Ai dha Kuçit udhëzime të hollësishme për të paktën 3 dëshmitarë të ndryshëm. 2 ishin antar të brendshëm të UÇK-s, përfshirë sërish këtu Bislim Zyrapin, dhe dëshmitari i tretë ishte dëshmitar krimi, i cili pritej të jepte dëshmi lidhur me keqtrajtimin e pretenduar të palishëm për antarëve të UÇK-s. Njësoj si me të bashkëakuzuarit e tjerë në këtë rast, Kuçi ra dakord të realizonte këtë ndërhyrje dhe dha dhe këshilla vet ai se çfarë duhet të thoshin dëshmitarët. Këto prova plotësojnë njëra tjetrën dhe përforcojnë më tej faktin dhe tregojnë për te i dyshimit të arsyeshëm se i akuzuari ka kryer secilën prej veprave penale për të cilat akuzohet. Tani të flasim më në hollësi për llojet e provave dhe si lidhen këto prova me njëra tjetrën. Pjesë e provave gjyqësore janë 9 audio incizime të vizitave të Thaçit në qendrën e paraburgimit. Në lidhje me këto incizime, siç e keni lexuar në parashtrimet protokolluara publike dhe sikurse e përmenda, këto incizime u miratuan me urdhër të gjykatës. Këto autorizime ishin vetëm për disa muaj të paraburgimit të zotit Thaçi dhe sigurisht që ishin objekt i mbikëqyrjes gjyqësore. Zoti Thaçi është personi që shënjestronte dëshmitarët dhe ka nxjerrë informacion
të mbrojtur në këto incizime, kjo është e padiskutueshme, edhe është shumë e qartë. Ai dallohet shumë thjesht, jo vetëm nga zëri, që është zbardhur në incizimet tona, po dhe nga përmbajtja e asaj që thot. Përfshir fakte të shumta që lidhen veç me atë.